Pas ndarjes së lajmit që u bën prindër, Kiara dhe Luizi morën urime të përzemërta prej dashamirësve, familjarëve, personazheve VIP e shumë të tjerë. Një prej tyre ishte edhe moderatori Big Brother VIP 3 Ledion Liço, i cili përveç urimit në postimin e çiftit, bëri një tjetër urim të veçantë live nga studio e Big Brother. Edhe kësa ditë në sot me Kiara ka ndarë një fotografi të Luit dhe Lunës. Ajo ka bërë një falënderim për Ledionin dhe produksionin nëpërmjet një postimi në llogarinë e saj personale të Instagramit. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.